do të kishin edhe efekte të tilla në shoqëri. A identifikoni veten feminist? Po. Çka me pakicat seksuale? Për shembull, Shqipnia, ndonse në Dukje kur shkon në Tiranë, shumë ma duket që gjithçka është edhe kujdesen shumë Erion Velia e Edi Rama. Krye qytet i Rinisë, Rini Evropiane, etjere, etjere. Në anën tjetër, Shqipnia është ma vonë bile edhe se Kosova, përsa e përket paradës LGBT, etjere, etjere. Qush e shë Lëvizja Bashkë? Du më thonë, partit e tjera në Shqipni, bëhen populiste, kur vjen të kjo. Më intereson ju, qëfar qëndrimi mani? Ne jemi kundër, e kemi dhe manifestin tonë, kundër qëfar doloj diskriminimi, nëndshmimi, pabarazie, edhe në aspektin e orientimit apo të identitetit, identifikimit seksual. I konsiderojnë njerëz normal? Pa tjetër që i konsiderojnë njerëz normal, njerëz si të gjithë tjerët, njerëz që kanë të veçantë, të njëjtën gjë që mendojnë që kanë të veçantë njerëz që kanë sytë ngjyrë jeshile dhe jo ngjyrë blu apo jo ngjyrë të zezë. Në këtë sens, unë mendoj që identiteti seksual i njerëzit apo preferencat e tij, stili jetesës, duhet të ishte aq i rëndësishëm sa ç'është pesnesh ngjyra e syve. E marr enkas si shembull ngjyrën e syve sepse nuk njohet pak në një rrymë serioze që i diskriminon njerëzit për ngjyrën e syve, më ka racizëm që lidhet me ngjyrën e lëkurës, po pak tani deri tani për tani nuk më vjen ndërmend në një formë racizmi që lidhet me ngjyrën e syve. Në këtë kuptim u besoj fort te barazia mes njerëzve. Ai njihni që është komunitet shumë i shtypur në Shqipni, në Kosovë, në Ballkan në përgjithësi. Është komunitet i diskriminuar, i shtypur, her pas here dhe i dhunuar nëpër mjediset, le të themi, private ose publike. Aktivistë organizatës politike, Lëvizja Bashkë 2-3 ditë ka qenë formuar, kështu që nuk mund të flas për Lëvizjen Bashkë, po aktivistë organizatës politike kanë qenë, mos gaboj, në çdo manifestim të veprimtarve për të drejtat e komunitetit LGBT e kështu me radhë. Mirë po, duhet të them diçka këtu.